Se në biznis pronari paguhet i fundit. Krejt tjerat paguhen, pronari paguhet i fundit. Edhe t'rit, gjithmonë duhet më mundu me investu në vetë vete, para prakisht. Ta t'rit që po dojnë gjithçka fill me njerë, po du unë, po du pare, po du ato, po du këto. Çka do që don që të në letër, jo. Edhe e dyta, shkot të që e kompani, se këtë kompani të ekzistojnë. A do më bo gazetare? Po, ka kompani gazetarisë. A do më bo fotograf? Ka kompani që bojnë fotografi. Shko, lute me hi me punu pa pare. Je i ri, hala të mban print, mundë me të mbajt 3 muj, 4 muj, 5 muj, po nuk të mban asnjë kompani më shumë se 1 muj, 2 muj pa pare, të pagujnë, se është jashtë etikës. Po shko mëso qysh është më qunë herët, më shku, më ndajt në orar, më shku, më lodh, që ato të vynë, që ajo është, jo veç e kum po ata, i kum marrë pare borxhe qela kompaninë e bona, jo, se ti kemi dëshu shumë shpejt, se në biznis pronari paguhet i fundit, krejt tjerat paguhen, pronari paguhet i fundit. E nuk e din, tonë mendojnë që e qeli biznisin, oho, u knaqem.